Thuhet se stereotipit gjinore janë të vjetra sa vetë njerëzimi. Çështja e barazisë gjinore ka qenë dhe ende mbetet një nga çështjet e rëndësishme mes gjinive, dhe kjo nuk i referohet thjesht vetëm grave apo burrave, por marrëdhënieve midis tyre dhe mënyrës së ndërtimit social në këto marrëdhënie. Kështu në mbrojtje të barazisë gjinore, së paku 20.000 njerëz kanë protestuar të shtunën në qytetin e Bernit të Zvicrës, duke kërkuar barazi, sidomos në marrjen e pagës midis burrave dhe grave. Ashtu edhe siç ishte paralajmëruar nga organizatorët, protestat e fuqishme në mbrojtje të gjinisë femërore shpërfaqi edhe një herë kërkesat legjitime në mbrojtje të pozitës së femrës në shoqërinë helvetike. Kërkesa e tyre kryesore në adresë të Këshillit Nacional ishte e qartë dhe e zëshme: dua masa të përshtatshme për paga të barabarta. Në këtë protest u vlerësua se femrat ende ndjehen jo të barabarta, të diskriminuara dhe të lodhura, sidomos nga pabarazia që u bëi atyre në paga. Sipas sindikatës Unia, e cila kishte organizuar këtë mobilizim në bashkëpunim me 40 shoqata të tjera ku morën pjesë më se 20.000 pjesëmarrës, u kërkua që ligjbërësit të bënin më shumë për të reduktuar hendekun ekzistues mes femrave dhe meshkujve në të njëjtën punë. Në demonstrat morën pjesë më shumë qytetar e qytetare, femra dhe meshkuj, me prejardhje nga treva shqiptare. Ata në gjuhën anëtare i përshëndeti zonja Linda Regjaj Maliqi, punëtore në Unia, e cila ndër të tjera tha: Ballma! Ka që 37 vite që punëdhënësit refuzojnë aplikimin e ligjit për barazinë në paga. Akoma sot, në vitin 2018, femrat fitojnë 20% më pak se meshkujt. Ne jemi mbledhur këtu për të thënë ballma diskriminimit ndaj motrave, vajzave dhe nënave tona. Faleminderit. Ky manifestim ka treguar se gratë duan të mbrojnë veten e tyre kundër gjitha formave të diskriminimit, përfshirë edhe një grevë të paraparë për vitin 2019. Po ashtu duhet theksuar se e drejta kushtetuese në shtetin helvetik për barazi në paga ka 37 vite që ende shkilet, injorohet dhe deri më sot nuk është arritur ndonjë përparim i duhur. Për llogaritur në kohë dhe mjete, mund të konstatohet një vjedhje skandaloze e pagave deri në 10 miliard në vit. Kjo rrjedh nga ajo se dallimi i pagave midis femrave dhe meshkujve është mesetarisht 20%. Misure concrete, una revisione che però è stata talmente smussata che è una mini revisione e perfino questa piccola revisione rischia di non passare in Parlamento, rischia di non avere una maggioranza. Was ist los, Wanda? Ja, in der Schweiz werden die Rechte der Frauen, die Gleichstellung mit den Füßen getreten. Das Parlament muss jetzt ein klares Zeichen setzen und diesen Skandal der Lohnungleichheit beheben. Wir fordern, dass Betriebe, die die Lohngleichheit nicht umsetzen, dass sie sanktioniert werden. Also erstens Sanktionen für Betriebe, die nicht umsetzen. Mosa e protestuesve në rrugë kishin palosur parulla përmes banderolave në të cilët thuaj: barazi, ballmë, jemi të lodhur nga pritja, punë të njëjtë, paga të ndryshme, dhe të gjitha këto ishin shkruar në më se 15 gjuhë të botës. Sipas shkrimtarit nacional të Partisë së Gjelbër, zotri Uli Leuenberger, ky manifestim i zhvilluar është një rëndësi e veçantë, kur merret parasysh se në këtë manifestim ishin prezent gjitha kategoritë e shoqërisë, gra, burra, të rinj, të reja, ku sipas zotrit Leuenberger, mosbarazimi gjinor është diçka skandaloze, andaj ai thotë: C'est une manifestation énorme aujourd'hui dans la capitale, la Suisse, à Berne, pour l'égalité entre femmes et hommes, pour l'égalité des salaires et avant tout aussi pour dire que c'est assez que énormément de femmes sont beaucoup moins payées que les hommes quand ils font les mêmes tâches. C'est également un appel aujourd'hui pour une grève l'année prochaine des femmes pour montrer l'importance qu'ils ont dans la société et dans l'économie. Il n'est pas possible qu'aujourd'hui, en 2018, uniquement parce qu'on est une femme, on gagne moins que l'homme qui fait le même travail.
C'est un début aujourd'hui, il y a une très grande manifestation, je ne sais pas combien, il y en a plusieurs dizaines de milliers ici à Berne. C'est un début de mobilisation qui est très important. Il y a des femmes, des hommes, il y a des jeunes, il y a des vieux, il y a des gens avec le passeport suisse, il y en a d'autres, il y a beaucoup de Kosovars aussi et j'espère qu'ils participent dans ce mouvement. Nous avons un article constitutionnel qui dit l'égalité entre femmes et hommes et c'est scandaleux que jusqu'à aujourd'hui ce n'est pas appliqué et que le patronat et la majorité politique trouvent plein de prétextes pour ne le pas faire. Mon message est que les femmes, les hommes dans notre pays se mobilisent pour plus de justice et la justice dans l'égalité de traitement de femmes et hommes aussi. Gjithnjë sipas sindikatës Unia tek politikanët borgjezën dhe mungon vullneti për të zbatuar pagat e barabarta. Rishikimi i ligjit në fjalë është një revizion i vogël, sepse 99% e ndërmarrjeve nuk mund të detyrohen të bëjnë një analizë të barazisë në paga. Mundësitë e ndryshimit mungojnë dhe afati i vlefshmërisë së ligjit është i kufizuar. Aktivistja Drita Ibrahimi nga Parandalo ALD nga kantoni Bazelit ndër të tjera thekson. Jemi në demonstratën që është demonstrata nacionale për barazi gjinore dhe për drejtat e grave në përgjithësi, po sidomos kjo demonstratë ju ka dedikuar sot ka qenë për barazimin në paga. Sot këtu që ishim në Bern kishte një pjesëmarrje të konsiderueshme edhe të femrave shqiptarëve, gjë që mu bë qefi për arsye se tani femra shqiptare në Zvicrës dita ditës po vetëdijsohet dhe si duket ka filluar ta ngrejë zërin e saj edhe për drejtat e veta. Pavarësisht për drejta në qoftë për barazi gjinore, për paga të njëjta, por edhe ndaj dhunës në familje dhe si në veçanti ndaj dhunës grave. Unë jam sot pjesëmarrja ime edhe e kolegeve të mia, shoqeve të mia ishte pikërisht që ne me prezencën tonë këtu, përpos që punojmë në Zvicër, kontribojmë dhe jetojmë këtu, kemi shprehë edhe një solidaritet edhe me të gjitha femrat në Kosovë dhe me të gjitha ato femra që janë të prekur nga dhuna dhe me këtë bëjmë një apel dhe nga këtu kemi edhe një solidaritet për të gjitha ato gratë, ato veprimtare, ato aktiviste që i thojnë jo dhunës në familje, jo dhunës ndaj gruas dhe e përshëndesim, po edhe e mbështesemi shumë edhe veprimtarin edhe shoqatën bollmë. Prandaj nga këtu themi bollmë dhunës ndaj gruas, bollmë dhunës ndaj familjes dhe bollmë të gjitha të padrejtave që u bën gjenisë femrore në veçanti edhe në Kosovë. Ju falenderojmë Alp Swiss për prezentën tuaj sot këtu, sepse mediat kanë një rol jashtëzakonisht të madh dhe mediat duhet ta bëjnë edhe punën e vet, sepse me prezencën e tyre ne dëshmojmë që edhe femra shqiptare, edhe pse është në Evropë, në Zvicër tani, tregon që ka solidaritet edhe me femrat në Kosovë. Natyrisht se derisa neve kemi luftu që të kemi një shtet të pavarur dhe një shtet demokratik, atëherë edhe shteti ka për detyrë që ta kryej punën e vet dhe ne për çdo ditë flasmi që jemi shtet ligjor, shtet me standarde evropiane, mirë po realiteti dëshmon diçka tjetër. Dhuna e cila është ushtruar ndaj gruas dhe në përgjithësi në familjet kosovare, në Kosovë, dëshmon që shteti nuk po e kryen detyrën e vet si duhet. Prandaj ne apelojmë që dhe kërkojmë për organeve gječëse të Kosovës që ta marrin më seriozitet këtë punë, sepse sepse dhuna në familje është ajo që cila e pengon edhe procesin demokratik. Me një anë tjetër apeloj edhe të gjithë nënat dhe të gjithë motrat dhe në femrat në përgjithësi që dhe ato të vetëdijsohen dhe ta paraqesin dhunën, mos të heshtin, sepse heshtja është ajo që gjithmonë edhe e mbulon dhunën. Prandaj duhet ta ngresim zërin edhe duhet që padrejtësitë tona të dalin në shesh, të bën aktuale, të kërkojmë drejtat e tona. Kështu që besoj me zërin ton do të bie përgjegjësia edhe do t'i vret edhe ndërgjegja dhe organet, edhe ma merr mendje që ato do të bëjmë një hap pak më serioz ndaj kësaj çështje.
Sa i përket angazhimit ose aktivitetet të femrës shqiptare tani në Zvicër, nga përvojat e mia mund të them, nëse bëj një krahasim para 20 viteve, tani femra shqiptare ka bë disa hapa përpara, është më aktive, është më e interesuar, e ka një vedije më, mund të them, është vedjesu në disa procese. Sa i përket angazhimit politik, neve jemi pak më të anashkaluar ose jemi pak më mbrapa nëse krahasohem me grupet e migrantëve tjerë. Ta zë me grupe me turqit ose me kurdët ose të Afrikës së Jugut, spanjollët e nacionalitetet e tjera. Mirë po, në aty ku bën hapa, besoj që në të ardhmen edhe ne, edhe femra shqiptare në Mërgat, do të vazhdoj që të jetë më aktive dhe apeloj angazhimin në sindikat, angazhimin në aktivitetet të ndryshme, pjesëmarrja atyre në demonstratat të tilla sikur kjo e sodit për barazinë gjinore dhe për paga të njëjta, të barabarta, tregon, dëshmon që femra shqiptare ka fillu të vedjesot. Prandaj apeloj që gjithmonë kur ka protestat të tilla, demonstratat të tilla, është mirë që pjesëmarrja e femrës shqiptare të jetë sa më masive, sa më e madhe, sepse duke marrë pjesë në to, ato do të vedjeson dhe do të dinë në fakt edhe të drejtat e tyre, sepse edhe këtu ka diskriminim, nuk është që në Zvicër nuk ka diskriminim. Edhe këtu, mirë po, derisa ato do t'jenë më aktive, atëherë do të vedjeson edhe më shumë për drejtat e veta. Në fund, barazia gjinore është parashikuar në Kushtetutën Zvicrane që nga viti 1981. Megjithatë, gratë ende fitojnë mesatarisht 20% më pak të holla se sa meshkujt në vend, dhe kjo është një përqindje skandaloze. Një grua në Zvicër humb gati 300.000 franca nga zvicrane në karrierën e saj, ekskluzivisht për shkak se është grua. Andaj, nëse nganjëherë dukun të rëndësishme të dhënat fizike të burrave, nuk duhet harruar se edhe inteligjenca dhe organizimi i gruas të i kalon forcën njerëzore dhe barazia gjinore është më së domosdoshme.